gjatë këtij muaji në edicionet kryesore të emisionit politik do të flasim për lëvizjen e madhe e studentore të 81-shit. Fiks 37 vite më parë, në qendrën e studentëve, ndodhi lëvizja e madhe që nuk doli të ishte një lëvizje thjesht për të drejtat e studentëve, siç thuaj atëherë, por doli të ishte lëvizja më e madhe, kryesorja që ridimensionoi realisht gjitha forcat politike në Jugosllavi, natyrisht ridimensionoi edhe qasjen e re të shqiptarëve karshi pushtuesit, duke derivuar më pastaj në luftën lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, në 99-ën e çlirimit të Kosovës dhe sot në atë që e quajmë shtet të Kosovës, cilit po e forcojmë natyrisht me plot sfida. Kam në studio njërën prej aktereve, pra kam mësuar një zonjë, një grua të rëndësishme të asaj lëvizje, e cila i ka munguar thënë drejtën kohëve të fundit ekraneve televizive, bashkë do të flasim për atë se çka realisht ndodhi në 81-ën, si pasuan ngjarjet e asaj lëvizje të madhe dhe cila është Kosova e idealeve të saj 37 vite pas. Doktoresh Teuta Hadri, faleminderit që jeni në Tribuna Channel sonte. Faleminderit edhe juve për ftesën. Po ju shohim rrallë në studio televizive, doktoresh, megjithatë, për atë sa jeni prezent në publik, thoni shumë. Sonte jemi bashkë për të evoku kujtime dhe për të shpalos gjithat ngjarje të mëdha që siç e thash edhe në hyrje të këtij emisioni, derivoj me çlirimin, me lirinë dhe me shtetësinë e Kosovës. Si e kujtoni 81-shin, marsin e 81-shit nga perspektiva 37 vjeçare tashmë, një goxha kohë. Siç e thatë edhe ju vetë, se vërtet kanë kaluar 37 vite jetë, janë ngjarjet e 81-shit, ngjarje historike, të cilat nuk mund të harrohen për gjithë ata që kanë qenë pjesëmarrës të atyre ditëve. 19, 26, 1 dhe 2 prillit vitit 1981, flasë për gjitha demonstratat duke i përmbledhur. Kështu që them se këto ngjarje historike të lavdishme të historisë së Kosovës, ku për herë të parë, thonë de facto, me këto demonstrata Jugoslavia u nda de facto, u nda popullata e Kosovës kundër popullatës të ish Jugoslavisë dhe republikave tjera, që e dha atë kufinin se tani e tutje, mo Kosova do të mendon për fatin e vetë politik dhe historik. Ndërsa dhe juridikisht dhe juro këshim bet ender me ato ligje jugoslave. Mio po e tham 19 marsi i vitit 1981, tham është krenari edhe për mu kur i kujtoj dhe është e pamundur t'i harroje të ngjarje, se aty ka qenë fati i Kosovës që vendosej në ato ngjarje, se si do të përcaktohet tash e tutje Kosova. A do të mbetet në Jugoslavi, apo na si që ishim, në atë kohë ishim grupe ilegale dhe luftonim për të drejtat e shqiptarëve në Jugoslavi dhe bënim një luftë aktive kundër sistemit atëhershëm dhe aty ne me ngjarjet e 81-shit i dham një kahje ka do t'jemi. A do t'jemi republikë, kërkonim republikë në atë kohë të Jugosllavisë, tjetë edhe Republika Kosovës si që ishin republika tjera, apo do t'jemi ashtu të heshtun, apo në gjendje amollit, përfjetur si flente thon popullata asaj kohe. Dhe këto ngjarje janë një lavdi e madhe, se për herë të parë i dham grusht Jugosllavisë, se ne nuk e dorojmë këtë politikë slave që bëhet ndaj Kosovës. Kur dihet se Kosova në atë kohë ishte në fakt një rëbri ekonomike, historike, edhe pse pas 74-s kishte filluar ringjallja, marrja frime pjesës intelektuale, çdo aspekt të shoqërisë, qoftë në histori, qoftë në sociologjinë, qoftë në forma tjera të ndërtimit të ardhmërisë së Kosovës, ishte dhënë shtresës intelektuale me hapjen e universitetit, disa liri, mirë po në krahasim me republika tjera kur krahasoi Kosova, ne ishim të rëbëruar në mënyrë historike, në mënyrë politike, ku në atë kohë ne nuk guxonim të përmendim historinë e lavdishme të popullit tonë, herojt tonë, Shot Galica në atë kohë s'ka guxuar të përmenden të arrestohet, po ta përmendin emrin e Shot Galicës, apo pse kom lexuar një libër të Shot Galicës, apo Idris Seferit, kështu që historia jonë ka qenë histori e burgosur, e mbyllur brenda një pjese apo shtrese të intelektualve patriot, se ke pas intelektual edhe në atë kohë, po intelektual patriot
Vetëm kjo shtresë ka mund të marrë një libër, të lexon një libër, të njeh një histori të vetme reale. Ne kemi njohur vetëm historinë e ish Jugosllavisë dhe aty në herojve që kanë rarë gjatë luftës nacional qëndërore. Një po histori të patriotëve që janë masakruar, janë burgos, janë torturuar familjarisht me vitet tona, ata kanë qenë në rëbërinë slave të përsekutuar dhe të përndjekur, ne për ato familje, për Shaban Palluzhën, shumë pak është njoftë. Dhe kështu e them, me plot fjalën, ne këtu i dham grusht Jugosllavisë dhe i tham se historinë tonë do të ndërton rinia studentore. Ajo rini me emocioni flas ato kohë, kënaqësi, kur kemi pas një rini shembullore, një rini të padegeneruar, një rini me moral të lartë. E them edhe populli i Kosovës në atë kohë ka qenë vërtet në një gjendje shumë për të krenuar me atë kohë, me atë gjenerat, se në dha një përkrahje e madhe edhe neve si studenta asaj kohe që u hetuam se po luftojmë për disa drejtat shqiptarëve në Jugosllavi, në fakt na punonin edhe në grupe ilegale për të ardhur deri te këto drejta, se e dinim se me Jugoslavinë ti ishte pamundur ti arri ato të drejta. Sot me një gjenerat të re, me një vajzë të re, theke pse ju keni shkru parolla, apo pse s'keni dalë ju debat me bo për të drejtat tuaja. Aja fare kjo gjenerat, dhe jam shumë krenare që e folin, nuk e mendon qëfar tortura, qëfar përndjekje politike, jo vetëm ti. Unë nuk isha shqetësuar për veten, sa isha për familjen time. Krejt familja me vlla, me motër, me kushërit mi e psonin pse unë e mirësha me politikë, apo diktorsha se unë po luftoj për drejtat e mia për popullin tim. Sa ka qenë, natyrisht po evokojmë kujtimet të kohës, sa ka qenë e vështirë doktorish të merresh me aktivitet politik në fakt në atë kohë, sado që ka qenë aktivitet patriotik, sepse motivi dhe ideali ka qenë shtirimi ose ndryshimi asaj status quo-je që i kishte mbërthyer realisht më skesti për gjitha republikave tjera Kosovën. Sa ka qenë e vështirë të punosh, të organizohesh në kuadër këtyre grupeve, kush kanë qenë grupet e para? Dim që ka pas gra të organizuara, por ka pas pak gra lidere që kanë marrë, si thua, bajrakun, flamurin, timonin për drejtu këto procese edhe në ilegalitet. Ju më vonë edhe një denuar pastaj nga regjimi kohës. Kemi parasysh dhe i referuemi gjithmonë faktit që pjesë të nomenklaturës së pushtetit në atë kohë kanë qenë pashtu shqiptarët, edhe ju kanë luftuar publikisht, kanë zbarkuar një numër të madh të forcash policore në Prishtinë në ditën kur filloi demonstrata dhe kur u përshfaqen natyrisht këto elemente politike. Sa ishte e vështirë? Unë mendoj, them ishte një ëndër. Për ta thonë se ishte e vështirë, ato ishte diçka e pamundur, ishte shumë. Një por kur ne ishim moshë rinore, dihet se rinia ka një forcë pa përshkruar, ka besim në vetis edhe globin e tokës e bën në shpinë dhe ecë drejt qëllimeve të veta. Kështu që ajo që ishte e vështirë ne e thym se filluam besimin në forcat tona. Ne ishim pak, ishim me gishta, po nga 3-4 vetë si formuam celula tona, ilegale, ne i bom vetra, qindra, më vonë. Më vonë ne i shtonim edhe pak, bënim propagandë. Në vend se i kishim 3 celula, i theshim i kemi 20-30, dhe kështu arritëm ajo vështërsia më e madhe që ishte, se kishim një pushtet shumë të fortë. Ishte Jugoslavia titiste, ishte që në atë kohë Tito, në ato shtetet e painkuradrume, në gjysmën e globit, kishte një autoritet madh Jugoslavia dhe ti të çoje të ngritesh për të luftuar kundër kësaj Jugoslavie, ajo që ishte vështirë, po ajo që ishte çelësi i kësaj ishte që vetën duhet t'ia falje Kosovës. Kur mendoj historinë e gjithë aty para baballarëve tanë që kishin luftuar me çfarë sakrifice, me çfarë mundi për ta hapur një lajm, për ta hapur një libër, për ta hapur një histori shqiptare, që mi thon veti që je shqiptar, ne pak në 81 ishin një gjenerat më fuqishme se fal asaj që u kriju universiteti dhe gjitha shtresa intelektuale, ne u lidhëm ato shtresa dhe atë vështërsi që ishte pamundur për të deportuar, për të ardhuar lisin e madh si Krymbi që e han dhe ardhon, ne ishim vështërsia jonë zbutej se ishim të lidhur me masat, deportuam masa, deportuam të ato shtresa
patriotike që ende kishin ato gjurmet e sakrificës dhe vujtjeve me fëmijët e tyre të burgosin e përbuqet slave në kohën e Goliotokut, i përfshim ata njerëz që ishin kundër pushtetit. Mandej filluam të zgjerojmë radhët tona duke hapur edhe ato grupe tona ilegale në çdo qytet Kosovës, kudo ne ishim pjesë aktive. Ne këtë vështirësi e thyem duke ja falur jetën tonë Kosovës. Ne fare nuk mendonim për jetën, mendonim se jetojmë 100 vjet. Edhe thonim edhe po të vdesnim në atë kohë, me gjeneratat për t'i frymzuar rinin, na këndohet një këngë trimërie, dhe kështu që ne nuk kemi vdekur kur. Dhe janë amante ajo krenari dhe mendonin që vërtet do të na këndohen këngë pas vdekjes dhe Kosova ajo histori do të përmenden brez pas brezi si shot Galica. Ku keni qenë në Morsin? Ku ju ka gjetë Morsi të dhënishit? Si një organizuat dhe më thënë, sepse thash edhe në hyrje, t'i glejnë fillim si diçka që ishte një paknaci e zakonshme dikujt që theu një pjatë diku në menzën e studentëve, si rezultat i kushteve, i paknacisë ushqimit e tjerë, por që kulmoj me një kërkesë puro politike, në atë kohë, pastaj që realisht masovizej edhe forcat e shumta policore në Prishtinë për ta shtypur demonstratën e dytë Morsit. Po. Morsi 19 Morsi, mu më ka gjetur në menzën e studentëve, kom qenë pikërisht atë natë aty, se ne kemi qenë lëvizjen ilegale për shtërimin e Jugoslavisë dhe gjitha trojeve shqiptare të ish Jugoslavisë, kështu që kemi pas ato grupe tona, në atë kohë ka qenë OMLK-shëja, ka qenë Fronti Kurç, Bashkimi, çdo si organizatë ka pas ata celulat dhe antarët e vet. Nasi një organizatë më e madhe dhe ndishim vetëm pak më të fuqishëm se kishim OMLK-ja, po. Po, e kishim një forcë më gjithë përfshirë se në gjitha trojët e Jugosllavisë, Maqedoninë, Malzi. Këta i kanë pas grupe tjera, po ishim në komunikim me ta që i kanë pa kontaktet më të vogla, rreth pejes, na ishim forcë gjithë përfshirëse. Dhe kështu që ne pa të menduar kishim bërë një aktivitet madh në atë kohë për të zgjeruar radhët tona, që demonstrata ishte pashmangshme, se kishim bërë organizimet gjeneratave, gjitha gjeneratave turp, përfshi për moshave mbi moshën time që isha në atë moshë 25 vjeçare, gjeneratat deri te moshat rinore, nxënësit e shkollave të mesme, ku dhe i aktivizuam edhe ata, s'kemi kursyer fare, çdo kush që i shërben Kosovës pa marrë parasysh fëmijë apo i moshuar e ka bështja këta në Kosovës, i aktivizuam në ato dhe veç funksionojshim. Dhe priqim demonstratën thëmë drejt me 7 mars. Me 7 mars ishte dita mësusit, dhe nuk e kemi mendu se do ta kemi një demonstrat madhe, po dikush ta organizojmë. Me 7 mars nuk arritëm mu lidh grupet tona, si thëmë OMLK-shëja, me ata antarët e vetë, njëri për antarëve tonë ka pas nanën atëherë më unë këmë punu, këmë pas Hasan Malen, kryetar celulës time, i pa vdek ato ditë edhe nona, dhe ishte ngushëllimet nonës, kishte hyrje dalje dhe s'kishim mundësi me bashkëpunu, mirë po kishim hap të ajmi se do të bëha demonstrat për ditën e mësusit. Dhe qëllimi nuk e dishim. Mirë po nuk mbajt, se nuk mujtëm më organizu. Dhe 19 Marsi në ndodhi ashtu dhe ajo si e pa përgatitur, duke pritur që liderët tonë, televizjeve të grupeve tona, televizjes ilegale, do të organizojnë ata se ish ba një elektrizim i rini studentore. Dhe atë dit, me 19 Mars, ka qenë duke lujtur sport Crvena Zvezda dhe Partizani. Ne që ka ishim ata turbuluse asaj situate, veç i kishim fut që hishim në menze, e përcelshim situatën, edhe e shifshim që ka shumë studenta se vrapojshin djendë mashkujt me pas sportin, dhe e bun atë të lovin për orës 6 deri në orën 7, 7:15 kur e bun ma elektrizu se ngjarën se dëshin më hongër buk shpejt, edhe ajo u shfrytzu pak me fjale në momentin kur është tabaki është gjujt, gjithë studentat kanë reagu, kanë bërtit, kanë fillu me thonë, duan bukë, s'janë kushte, në fillim kemi lyp kushte. Nja 15 minuta për momentit kur tabaki është gjujt për një studente, edhe
një 15 minuta jemi në mbledhja 20-30 studenta një herë aty afërtaj, mande vjen rata aty u bashkangjit gjitha asaj pjese, o bom munde me thonë ja 50 vetë dhe organet policore sërbe me njëherë kanë reagu. Me agenturat e veta janë futën radhët tona studentëve, duke i hulumtuar kush e nisi, kush si. Dhe na o pa me një anë, ne kishim mbyll, menze ka pas 2 dalje me shkallë, të 2 shkallët me inspektore, se unë për fat në atë kohë kom qenë edhe kryetare e konviktit vajzave, 2-shit, dhe i njësha ato agentet legal që ishin me diplom edhe ata që ishin ilegal që kontaktojshin me ta. Kur i vrejsha disha që o bashkëpuntoj të nëse momente kyqe vinin edhe bashkëpunonin me zveti, na rrethekun tëna onë dhe i mbyllin shkallët. Dhe kur ne e hapën fjallin rreth aty, ka shpiuna, na kanë rretheku shpiunat në tona onë, veç ka aja turm ka shpërthy, kemi dalë shkallëve të poshtë nga ona e djathtë nej, dhe kemi dalë për para konviktit. Para menze studentave, aty të menza kemi fillu një me ato parollat tona, duam kushte, duam buk, qëllimi ishtu që ti mbledhim sa ma shumë, kjo parollë shkante me mbledh sa ma shumë rreth vete, dhe me shti pak si në gjyna, ata që ka na ishin afër që me një bashkangjit. Dhe pëj aty, mojnë men, nuk do këni numër shumë i vogël një 100 vetë që mbledhem aty, kom vrapun konviktin e vajzave, kom shkuj, kom tira të shoqet aktiviste që ishin të asaj kohe, kom shku të Lumnie Musa, ka qenë mande e dhoma tjetër Gjevla Drovsi, Gjanie Hulaj, kanë qenë mande i katin e 3-4, kanë qenë Zërafete Kryziu me këto vajzat Malaj, qefsiren dhe motrën e vetë shurejt e Malaj, Rushja, kanë qenë një numër i grave aktiviste në atë kohë që kanë qenë të kyqur në lëvizje ilegale, apo si veprimtare, simpatizante, se na derisa bëjshim aktiviste të rregullt, e kishim si simpatizante, e dokanim, e trejnanim dhe e futshim në organizat, derisa o bënqim që vërtet kam një shërby lëvizjes. Kështu që i kom mbledh vajzat edhe i kom thonë që të ne shoqeve aktiviste shpërndoni lojmin se jonë mbledh studentat, edhe ka një shpërthim, ato e kanë hap lajmin, edhe jam këty prap të ky grup i studentave të përballë menzes, kemi filluar prap me parolla. Me njëherë policia slave në atë kohë ka qenë Kosovë-Dërvë, prapa Kosovë-Dërvës, në ato brohërit me parolla kundër për kushte më të mira, i kemi pa që janë mbledh me polici speciale të mshef prapa Kosovë-Dërvës, fillun agenturat e veta, i mbyllëm rrugat që ka qenë për 2 rrugë, njëna që shkon ka spitali edhe tjetrat e poshtë, ka i mbyllëm aty, kur pa shteti dhe policia serbe që na mbyllëm dhe numër janë shtohej, na dhe në atë kohë kur për me rrit numërin dhe me bo sa më të madh, filluam të broharasim kush nuk bashkohet me ne është tradhtar. Dhe ajo parollë, sikur i nxiti edhe më shumë qytetarë që ka ishin në përbanesa, zbriten, në bashkangjiten neve, dhe kështu kemi shku një orë para menzes duke bërtitur këto parolla kushte dhe kush nuk bashkohet është tradhtar. Një po duke e parë se edhe shteti dhe policia aktivitetin e tyre na kishin rrethekuar në gjitha anë, ne vendosëm që mos rrim aty se djemt veç kishin hi agentat për t'i kapur personat që ishin më aktiv, më të zjarrt dhe i lëshonin parolla, ne vajza dulim para tyne dhe bom një këfar kordoni kështu u lidhe me zveti që mos ne i pajkin djemë, vlaznit, në atjerë kishim vlazën, edhe vërtet ishte një moral që nuk mund të përshkruhet nësë një gjenerat që fa morali ka qenë mes raportit femën dhe moshkullt, për ne ishte vlla, nuk ishte keqkuptime, një vajzë që mire me politik, vërtet respektoj, vërtet si vlla. Ka qenë një moral që kur e kujtoj është një krenari, si kum dalë, kum him me një familje, një shokut, me babën, me vlaun, edhe kemi najtë si një vajzë kosovare e një Gjakovës që me shkuti me një fshat, ka qenë respekt i pa përshkruar. Vërtet si lexohet në për libra, dhe ashtu si i përket historisë tonë për ato vajza që punojnë për çështjen e lirisë. Dhe kemi pa që dojnë më na i marrë djemt, nuk i njefshim, ata që ka i njefshim, i shishim që dojnë mi kap, edhe nga jo frikë
një për atyne ishte ma i kfill, dhe thatë dalin të komiteti, drejt komitetit, vllazën e motra. Edhe ashtu kemi vërshy, kemi shpërty atë kordonin policor, ne kishte mbyll policia shtigjet, po ne shpërtym dhe nga fakulteti i kimis, edhe mderejt e komuna, tash që është parlamenti dhe shkum të komiteti. Mirë po ishte interesant se nga rruga prej mendës studentave, parullat filluan të ndryshojnë karakterin, nga ato sociale, kushte Filluan të bëshin politike. Filluan të bën nga pak politike, kush bashkohet me ne është tradhtar, po shtradhtarët, po shpionet, o përdorshin ato fjalë që nuk kishim qef më nxit situatën atë shumë, po turma përfshin se njerëz. Në turm kishte edhe agjentur. Edhe njerëz që kishan gati njifsha, po që nuk e dua ta them se vetëm institucionet tona ato ta krijis, ato mund të marrin informacionet. Nuk isha dosht përmendi emnat të tillë, ne jemi ardhur deri te komiteti dhe kuvendi, dhe aty kemi nejt një 15 minuta duke shpresu se qeveritarët asaj kohë do të na bashkangjiten neve, se ne majnë manë në ish Jugoslavinë Beograd, kur studentat gjatë të Sarbon protesta, qeveritarët ju bashkangjiten dhe i shujten ato protesta në një qetë, se rinia studentore ty në kishte bërë, edhe na përqim sikur ata që do të dalin qeveritarët tonë në atë kohë që ishin, na bashkangjitet me kërkesat tona, mirë po ata nuk dulen, se ndoshta edhe ajo çështja që u elektrizu, edhe karakteri i parolës, poshtë tradhtarët, poshtë revizionistet, poshtë titistet, ata e ndinë, është thonë shpesh, se nuk besoj se edhe në mesin e tyre ka pas njerëz patriot, nuk mujnë me thonë ka qenë qeveritar edhe s'ka qenë patriot, edhe nuk dul askush prej tyre deri te komiteti, lypshim me emna Mahmud Bakallin, lypshim Fadil Hoxhën, Fadil Hoxha atëherë kom Beograd, lypshim figurat më të larta na bashkangjitet të rini studentore, kur e pam që ata nuk u bashkangjiten, atëherë shpartyn një revoltë edhe më e madhe, se kërkush po përgjigjet për fatin ton do ta marrim dorë tona, kish kësi fatin ton do ta marrim dorë tona, dhe drejt u kthyn përsëri te menza e studentëve. Dhe gjatë ton rrugës, kur ne vinim ka menzja, ne ishim rrethuar me profesorat tonë. Edhe ata bashkëpunonin me ne, mesin e tyre kish njerëz që u besonim se njefshim, se dhe për lëvizjes ilegale ne kemi pas shumë nga profesorët dhe asistentët që kanë qenë të kyçur në radhët tona, edhe i kanë marrë kontaktet me neve të lëvizjes, dhe që asnjëherë s'janë dekonspiruar, asnjëherë edhe në torturat më të larta këta persona kanë mbetur të paprekur, dhe ata na vinin nga një fjalë që na ka qitë komiteti, gjithë profesorët është marrë mbledhje, shenjë kanë bëni tutal me ne, na keni detyruar me dalë mjë për cilë juve, që shpjorujim si plumbat, ju pehesni, kordoni i madh ishte, mund të thëmë bi 700 studente, populatë, tani prej komitetit nuk bashkangjiten edhe qytetarët, mbaj mend edhe grështat zana, bilini për tyre ka pas burin inspektor, mërëna organeve shtetit atë kohë. Dhe vendosit ju bashkojnë rrugë. Po, dhe jam me ju, ishte një atmosferë vërtet, krenarie madhe kur një grështat zanë burin inspektor, edhe na bashkangjitet neve, edhe ne e rrujmë ato ikse ti e gru inspektori për të bojmë domë, kështu që ardhen të vërshumë ato, duke besuar në forcat tona, në moralin tonë, qëndresat tona dhe u kthym të menza studentëve. Pastaj ka pas një protestë dytë, më të organizuar ku shpërfaqen gjatë marsit, ku shpërfaqen kërkesat politike, mbaj mend fjalimet e akterëve të asaj demonstrate, ku? Ka pas protesta, demonstrata e dytë ka qenë 26 marsit. Po. Në fakt, po, 26 marsit, atë ku ishte Tito shtafeta rinis, vinte edhe në Kosovë, dhe ne donim me këmbgulje me pengu ardhin e shtafetës Titos, ati renegati si e qunin në atë kohë që e sakatoj Kosovën, e sakatoj inteligencën kosovarë, kishte bërë një politikë shumë djallëzore, me një anë kështë e ndihmon për Kosovën, në anën tjetër veprimin e Titos, djallëzit e ti njeh historia, kështu që nuk do të
dalim aty, edhe ne donim ta pengonim atë shtafet mos tjetë mos simboli bartjes Bashkim Vllaznimit. S'kishte Bashkim Vllaznim në Kosovë, kur torturohej me 11 mars, u torturu aq shumë, aq mizërisht vajzat tona studente me 11 mars, ata rahen edhe studentin e mjekësisë, ka qenë pak, ai ka pas një pasojë në kam, edhe u këshin Ismailin, pa asnjë dhimbje, studenti i mjekësisë u torturu aq shumë për policisë slave në brenda protestave, ne e pam, mandej arrestimi filloi i këtyne aktivistave që kishin rënë sy, këta që ishin ma të zjarë, që kishin rënë, fillun të arrestohen, ne me 26 mars, bom çmos, ta pengojim shtafetin e Titos, komunikimi ishim 4 konvikte studentave, me nga 300-400 studenta çdo konvikt, edhe u lidhëm ashtu si një familje, duke u bërë të informacionit, vajzat çka po bojnë, djemt çka po bojnë, ata ne i bishin informacionit, ne i kallëzojshin shpionat, ne u kallëzojshin vajzat aktiviste, dhe u lidhëm që me 26 mars do të ketë përsëri protesta, ndalim shtafetën. Është bërë protesta e dytë, aty i kemi kërku figurat politike, ka ardhur Azem Vllasin atko, qenë Pajazit Nushi, Nuri Bashota, Sani Hyseni, kanë qenë disa aktivistë asaj kohë që i shërbenin pushtetit, në atë kohë edhe ata u mbledhen, si shqiptar, si që ishin të obliguar përfaqësues politik, kishin urdhëruar me ardh, dhe ndin veten shumë keq në atë pozitë para studentëve, se u ndan dy rryma revolucionare dhe rryma që e mbronte pushtetin. Dhe aty jemi ndesh me figurat politike, me Azemin jemi shty trup për trupi, gati urdhëzu Azem Vllasin e majtëm, prapë shtym, prapë majtëm, ndoshta ashtu më përcjellën në televizion i kujtohet ajo ditë. Nuk e di, dikush doshti edhe me rapu, na tham jo, se mos e nuk jemi ta tillë për me boksu me mbrojtën edhe një truproje vetja, mbrojti, po ma tepër mbrojtëm në studentat, se i truproja u shpërnda, u xum. Po kishte një turp madhe njerëz. Kishte turp madhe, dhe na shpërthym për me nal shtafetën me dal kaul pijana, po i sheshit që ka qenë aty ai plakadori 11 marsit aty është mbajtë, bashkë në atë vende kemi marrë protestën e 26 marsit, se masi u shpërndam protesta, rinia studentore, ata aktivistat ma kështu, e ndezë një flakadar, që u qujtë edhe flakadar i liris, zjemin dhe rrishin të burë aty. Na mu në atë vende, bom edhe 26 marsin, për të mbledh, me marrë qëndrimet tona, polen u zgjadhe studenta që janë ma orator, ma që i dishin situatën Bajram Kusumi dhe disa studenta që i para këtyne qeveritarve i majtën do fjalë, shumë fjalë të mençme kanë qenë atë kohë, kanë qenë studenta shumë aktiv, edhe mbeten edhe organet tona shqiptarët që ishin ardhur kundër nesh heshten, nuk munden me folë para asaj rinie studentore ashtë përgatitur, tregonin si shfrytëzohet trepqa, tregonin gjendjen ekonomike, shëndetësinë kosovare, çdo gjë atë ditë u fol çka bën pushteti slav kundër Kosovës. Dhe kur e pan pushtetarët se vërtet nuk mundin me ty këtë rini kaq të fortë, kaq përgatitur, kaq lidhur, aty shpërthyn edhe parolla, kishte lloj-lloj parolla, në çarshafa të konvikteve i shkruan me karminat e vajzave i shkruajshim edhe parollat, që kanë qenë për kohën aktive ato parolla, dhe vërshym me marrë shtafetën. Mirë po, të shtafeta, na nuk kemi mujtë me 26 mars kërcësi, se ka pas plagosje, policia sërbë është sulën ndaj rinis, vajzave, djemve, një më brutale, shumë gjakatare ka qenë, gjyshin kësi gazlotuse, mandejne kishte student tanë që kishin kapat fishek zjarin me dur dhe u coptu në gishtat, aty imi dut edhe me indimu, me fasho, si student ne ishim përgatitur a dit. Ne kemi marrë fasho për klinikës me ndimin e profesorëve tanë, e mbush trupin, mbush qantat me indimu, se dishim që do t'jenë gjakatarë ndaj nesh, dhe të ndimojmë plakt, lidhjen e plakve, dhe aty kemi lidhë edhe plakt e vajzave djemve që ka u plagasin. Dhe kështu që ka qenë kjo protesta e dytë, më e organizuar në gjitha konviktet, aktive tona, vajzat, shokët,
studenta, nxënësa krejt, kemi pas aktiva e organizum dhe përqim një organizim kështu të lidhur me zveti. Mirë, po bëjmë një shpurtje të shkurt reklama dhe kthehemi pjesën e dytë. Flasim për pjesën ku pastaj ratë në gjurmët e pushtetit kuës dhe filluan persekutimet e mbi 700.000 njerëzve në fakt, djetra prej cilve... Që kaluan organet policore së serbe. Regjia, shkoj me një blok të shkurt reklamash. Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me doktoresh Teuta Hadrin, një prej akterëve kryesor të rëndësishëm të lëvizjes së madhe, lëvizjes së lavdishme studentore të vitit të 81. Doktoresh, përmbyllëm edhe protestën më të madhe natyrisht se ajo 11 marsit me kërkesa më të qarta në kuptimin politik, që ishte i datës 26, për të kaluar një momentum tjetër të rëndësishëm që është 1 prilli, 1 dhe 2 prilli, që janë protestat më të mëdha realisht, dhe më të organizuara, ku student dalin me kërkesën e tyre të qartë, edhe qytetarët, sepse ka pas organizim jo vetëm studentor, edhe të nxënësve të shkollave të mesme, edhe të qytetarëve, edhe ku përshfaqen për herë të parë kërkesat kryesore politike që kulmuan pastaj edhe me vrasjen e studentëve, domethënë gjatë asaj dite. Flasim pak për 1 dhe 2 prillin. Po. Unë në 26 i ke një mënyrë më organizuar. Mirë po, demonstratat e 1-2 prillit ka qenë demonstrata gjithë popullore, të organizuara plotësisht. E thamë plotësisht se gjitha shkollat fillore dhe shkollat e mesme ne prapë kthehem ne aktivistët e lëvizjes ilegale, që punonim ato celulat dhe grupet tona, i kishim shpërndarë gjitha shkollat, kur kishim antartë nxënësat atyre shkolla në lëvizje tonë, që do të bëhet demonstrat me 1 prill. Mirë, po nuk e dishim organizuesi kryesor kush do të jetë. Dhe u përshpërit veshëm vesh se do të ketë edhe nga grupet tona një ndër organizuesët, si dul ma vonë Hydajet Hyseni, në demonstratën e 1 prillit. Dhe 1 prilli ishte demonstrat gjithë popullore. Kishte punëtor, nuk e harroj atë skenën kur kanë ardhur punëtorët nga amortizeret, me qekana, me drapen, me një tornakop, me kaci, dhe vërshun rrugës. Prej amortizerëve kishin ardhur dhe ne kishim marrë lajmin rinia studentore se po vim, po na bashkangjitet. Se atyre telefonat kanë qenë me jo kështu, po fix. Dhe vish ishte një parollë jonë, apo bie borë. Bie borë ishte ajo që janë protest, janë që punëtojt i kanë marrë kacijat dhe tornakopat se po bie borë. Dhe filloj demonstrata, dhe ata janë drejtu nga Prishtina. Dhe ky ishte një lajm që ne shpërndam të studentët, po vinë për punëtojt për amortizerave dhe kanë filluar protestën. E në atë grupin e punëtorëve, flitej se për vjen edhe një udhëhec i grupeve tona ilegale, por nuk dije kush. Dhe ne organizum, kisha dalur me i prit, të udhkryqi Keku ku është, dhe nga aty ku i kom pa që vërtet ishte një numër masiv, kom vrapu, ka konvikti, dhe ju pataljon vajzave që unë këta qej shallin, dini se mu bashkangjit, ju në konë vajzat qësire Mola, i Shëretja, Zërafete, Kërziu, kanë qenë grupi vajzave Cuarekes, Koda, Berisha, sa i manë në atë ko, tash vje keqë si përmen një emnat atyre shoqeve që kemi dhonë sinjalin se mu bashkangjit, kanë dalë krejt vajzat e konvikteve, ju më bashkangjit, konvikti treshi veç vishin, në lajmërshin për vjen treshi, për vjen dyshi mashkujt, barakat, dhe kemi vërshy ka fakultetit teknik. Aty një postblok i madh me tanka, i policis në ndali të fakultetit teknik, dhe vërshuna me parollat tona, rezistencë, një forcë revolucionare madhe në kishardë, kur e pamë se me 26 në fitum, 11 marsi nuk u arrestum, veç u forcum një besim, masa qytetari kishim e vete, punëtorët, veç në nisën mu bashkangjita amortizore dhe fabrikave tjera, Ramisa Dikut e gjithë punëtorët, studentat bashkë, populli bashkë, nënat e shoqeve tona nuk kishim bashkangjit, familjarë të nëse i kishin vojzat, i kishin e nxënësit, ishte një vërtet madhështore. Une nuk e harroj Rushdi Sefa, ka qenë asistent fakultet teknik, në zjarmin e madhe emocioneve,
Dul tha ikta se jënë këta fiksojnë fotografin, tha, e kom fakultet teknik, tha, dola tinës me të lejmëru, tha, ikta, se ta kanë fiksu, tha, fotografin. Edhe nuk, thash, në të vdes. Edhe nuk u largova, kemi nejt deri natën e një, nata 1 prillit ka qenë natë madhështore. I gjithë populli i Prishtinës. Aty s'ke pas qytetar, aty s'kemi ditë kufia është përveç uniformes policore, ushtarake sërbe, gjdo qytetar në atë demonstrat ka qenë shqiptar. Unë e kom pas inspektorin në krah, kur s'm ka lejmëru? E kom pas njërë që i kanë shërby pushtetit, kur s'm kanë lejmëru? Kështu që kemi qenë vërtet një popull që e kemi prit 2 prilli ka qenë vetëm kështu dhunë ushtarake. Dhe me 1 prill, kur jemi mbledh te komiteti, në listë ka Hydet Hyseni, unë e isha antore e organizatës ti, dhe njefsha me një pseudonim Agimi, se në atjera ilegal, nuk i mujti me thonë, që bëj unë e demonstratën për organizoj, këtë këto gjë kanë qenë konspiracionin më të thellë për më arritë rezultati, se nëse ishe pak sharlatane, del ke një informati mos së në bëjshe kur gjo, asë një aktivitet, hele mu të bojnë organizime ashtë të mdha, kur këm pa Hydet Hyseni në listë, ka qenë diçka madhështore se ne jemi ata, qytetarë të këtij popullit, këta aktivistë, këta njerëz që e dojnë Kosovën, këta njerëz që vërtet sa kritikojnë burgosën për Kosovë, e majti fjalën. Bili se kom fol kur Hydeti ma boni, hajde hyp nalt, unë e pa tani ndjen frige, në frige s'isha përgatit, nuk isha përgatit për ta marrë fjalën. Hajde, e kom pas edhe një pseudonim aty shot, hyp nalt, edhe nuk ja bona me kryjo. Ai e vazhdoj, ai e ka elektrizu me fjalimin e tij, që mbetet histori dhe faqe e lavdis historisë së Kosovës, vërtet ka qenë demonstrata e 1 prillit madhështore, se i kemi tregu Kosovës se ne jemi të lidhur qytetar, student, nxënës edhe punëtor gjithë bashku, dhe gjithë jemi ka presin lirinë e Kosovës. Ka pas edhe vdekën gjatë këtij marshimi, domethënë. Me 2 prill, me 2 prill ku e pa policia dhe Jugoslavia, qeveria jugoslave në atë kohë, se populli i Kosovës aq masive kanë qenë demonstratat, tash s'muj me thona 5.000, 10.000, ka qenë një shifër që ka varju, që vetëm bas kamerave që i kanë dhonë policia sërbe, se nas kemi pas as inqizim në helikoptera, diçka me inqizuat popullat. Nesrit kanë organizu policor ushtarak. Krejt policia Jugoslave, Macedon, Kroat, Bosnia, krejt kanë ardhur, mobilizuar dhe na kanë refeku konviktet e studentëve. Na kanë refeku ato lagje që kanë qenë si vatra që na shërbenin me bukë dhe me ujë, ato me 1-2 prill nonat e këtyre fëmijëve, e këtyre nxënësve, ata na kanë refeku në mënyrë hermetike. Dhe aty ka fillu plagosja, se na nuk u tërheqim, e marrshim këtë pjesën e studentave, gjunim për hallës sportive. Djemë tonë trima ishin, djemë të guximshëm, i marshin ato gurë, të futshin me dorrypa, edhe i gjunin drejtën tonë, ke kur e ponë se po damtohen, mandej filluam i morëm bagjerat, djemët, burët, i morëm bagjerat, i lëshoshim makinat, në lerë, shka ishin makina dhe vishin drejt poshtë, i sulmonin më ushtrin slave, na drejtim ata e ponë që vërtet kanë të bojnë me një rini. Bile këtu do të përmeni një sërbë përballë hallës sportive, Deli Bashiq ka qenë. E ka pas shpinë Dykaçi përballë hallës. Ai kur ka pa rinin studentore, vërtet, guximin e tyre, i tu i hy bagjerit, i tu zbrit me bagjer në për të porze, edhe e qëjke bagjerin e vetë këcege, ai nuk mujti me dëru, ka dal, ka plagos për shpiz vetë, ka plagos me 2 prill, për aty në 2 kanë qenë të vram, një ka qenë i vram, një vajzë ka qenë plus e 2 kanë qenë në fakt vram, edhe një vajzë e plagosën që më ka ra pjesë mjeku plagën në këto në dorë, fosa kubitin e i thojim, e ka pas plumin e vajza që kurse njofë, edhe kom pas shef me njofë, po s'kom pas mundësi, e ka pas dorën, dhe këtu i ka dalë deri te pjesa pasme. Kështu që na jemi marrë me plagosjen, shka ishim studentat e mjekësisë, shka kishim organizu qatë ekip me mjekimin. Unë e mbaj mend
duket që ky Naser Hajrizi ka qenë. U plagos u plagos, edhe ai ka qenë gjendje shumë të rëndë edhe ra për me një herë në tokë. Unë isha student atje, vdekje nuk i kisha pa në shkollë me sy si mund vdes njëri pas një plage. Edhe kemi thirrë ndihmën se jemi kon të organizuar edhe klinika. Ata që ishin ma... Me prit. Po, me prit e me, na makina, ka qenë profesori ky Ukmota, aty afër, ka dalë me na animu, kemi tërhek aty, kemi fut të halla sportive, Hisen Ukmota ka pas shpinë, edhe ngajmë të Hyseni mi ndimu, a i dule pata shpejt në spital, e thirrë ndihmat ato lidhjet pa i klinikës, edhe kur kanë hyp, në makinë me ta, tregun studenta që u kthyn se ka vdek. Ka pas vdekun, numri vdekurve kur njëherë nuk dihet, se këta i kanë vrarë njerëz edhe më shumë në rrugëve, shka i kanë zonë, dhe kjo ka qenë 1-2 prilli, ka qenë vërtet dun policore ushtarake slave. Përfundan edhe 1-2 prilli dhe fillon një fazë e re e persekutimit ndaj jush si organizator, kryesisht ndaj jush, ndaj familjarëve, ndaj bashkëpunëtorëve, ndaj gjithë realisht qytetarëve që në forma ndryshme kanë qenë të implikuar ose infiltruar në kuadër tyre organizimeve ilegale. Në mbylljet pjesës parë thash që mbi 700.000 qytetarë të Republikës Kosovës, kryesisht shqiptarë, ose në masën prej 99% shqiptarë, janë filtruar në kuadër të sigurimit të atëhershëm të shtetit, një pjesë të cilëve nën përjetime të torturave tegra që keni përjetuar edhe ju doktoresh, edhe familja juaj, një pjesë tjetër duke i marrë në pyetje, duke i terrorizuar, duke mos i lënë të qetë për gjatë kohë. Po, me njëherë pas këtyre demonstratave, pas këtij mobilizimi gjithë popullar, Jugoslavia e pas se Kosova i dul po i dur të veta, dhe ta ndi kishim përgatitur projekte, plane, se si me rikthyr dhe gjendje që ishte pa mundur të rikthej, se ishte një aktivizim masiv i popullatës Kosovës, ata i lëshun agenturat e vetë, sparin mrenda konvikteve, aty ku kishte bëruaj flakadari i liris, gjitha konviktet i kishin agentët legal, që i njefshim në sy, që binin e kujdestaronin të portiret. Na kishim lidhje se isha fat edhe kujtarë konviktit edhe bashkëpunoja me ata portiret e vetë që me adis pita me emna kush është aje, a im kalzoj ke mu si besushme e pushtetit, kanë orë mi zbulu vojzat, filloj arrestimi i vojzave. E arrestu në konviktin dy një lumnien, nuk e di asë mbjemin, ka qenë ma 420 e diçka, kur u arrestu e vojza në tjera të masivizum, gjitha se ka arrestime dhe ato që ka ishin aktiviste ikën për konvikteve, i lëshun konviktet, edhe shkum në poshtëpia dhe banesa të shoqeve kemi najtë 4-5 dit, ashtu dirë sa u stabilizu, i morim informacioni që s'kan hinë dhomat tona, s'kan marrë të vojza, i kanë marrë të atë, filloj arrestimi masiv i atyni që ka kishin rënësy dhe që ka kamerat e policisë i kishin të inqizume. Ti ke qenë fokusume për atyre kamerave? Unë e kom qenë, po sigurisht, aty ka ndiku dikush, nuk e di, unë nuk kom qenë aty fokusume, nuk kom marrë në pytje asë njëherë për këtë qashtje. Mande, ko jëmë arrestu po, e kemi pagu mirë, po nuk kom qenë kështu, më kanë dimu, ndoshta edhe ajo, mbjem një Hadri, kisha li Hadrin në atë ko aqë historiane, ma mërshin si të arsysh me këtë revoltën teme, kjo Hadri. Besa e Aliu. Po. Kur u arrestuat për herë të parë, ose kur uftuat në polici, na e përshkuj pak këtë moment, doktori? Po, në pas demonstratave u bo ma të fort, u fuqizum, zërë jonë ishte i besushme në popullat, ti dilëshin familjet shqiptare, në shatra, në qytete dhe propagandoj që dhunën sërbe, ishe një aktiviste e denje për lëvizjen e Kosovës. Shok tonë veç fillun u arrestun, Teuta Bekteshi shoqja ime u arrestu, u dënu 2 herë me edhem, po aja nuk na dekonspiroj, nuk na izbuloj lidhjet, na e vazhdojmë përsëri, ne ishim betu, ja vdekje, ja lëri, dhe ku do që shkrunin parolla tona, bëshim lëri popullit, vdekje fashizmit, lëri popullit, ja vdekje, ja lëri. Ne e dinim që do të vdesim, nga plumi, anë organet policore, ne filluam aktivitetin tonë të pandalur duke i zhëru radhe tona. Mirë po më arrestimin e shokve,
ku dënu grupa e bashkëshortit, Ilmiut, Hydajetit, në të thënishim, ato na i shkurtuan pak duart dhe primtarin, kishim humbje të shokëve, ishte shumë ma vështirë me organizu. Megjithatë, edhe pse këta u arrestu, na përsëri riportrim radhët tona dhe filluam të zgjerojmë radhët. Mirë po, derisa sa ma shumë zgjerohen radhët, veç kime ranë sytë policisë dhe është e pamundur pa ranë sy dhe me u hetova, u zunë shokë tanë, edhe pas aty në rashë edhe une. I kam bë, dhe më thënë, përfacus të këti brezi, kam pas studion atë shumë shpesh, u kam bë shpesh e pyetjen, a u befasut kur u futët në ato organet e hetuesisë, doktoresh, nga sa dinin, sepse bashkëanikët tuaj kanë thënë që kanë ditë shumë, dhe më thënë, kanë ditë dhe shpesh janë befasu, janë zhgënjy nga gjitha ato informata që dikush nga rrethi ju i afërt u kishte vënë, dhe a u befasuat nga sa dinin ata për ju në kohën kur ratë në hetuesi ose uftuat që... Jo, mu befasu si ne vepronim. Ne e dinim, ra shoqja, ra shoku, ra aj vdiq, Bajrami, përdeshe me forcat policore, Bajram Vastiri atjerë ka qenë i organizumi radhëve tona. Se cilin herë binin shokët, si nuk na dekonspiranin, ne e dinim, kur aj binte qedheti aty, sot nesër. Kështu që erdhe koha që edhe ne dëbinin, e dija që kom rapu, nuk e dija kush. Dhe une kom pas disa pseudonime në atë kohë. Përveç shotës. Përveç shotës, e kisha Lule, Sokolesh. Tani une kisha Lule. Me emni Lule veprënja në kanë ndihmu shumë këtë pseudonim, në disa grupe, kajtat Vranjecin e kom pas përfshime Lulja, nuk e dinin që jo me Gjakovës, shkonja gjithmonë kështu pak si e maskume, kur njëherë nuk më dalë me ranë sysi që kisha standardin familjar, me garderobe, me shoqet tonë u veshin me Gjakovarët e mija, shoqet me firma Versace, ato emna, une shkojsha ta mund si një aktivist televizjes, edhe aty krejtë mjefshin si Lulje. Me ndoni bili që jam edhe fshatar, kisha edhe ato flok të kuqe, si fshatar me ndonin Lulja. Edhe lagja më ka ditë krejtë për Lule. Dhe une këtë fatë, ku më arrestuan UDB-ja, të mbajt me makinë, ka qenë, do të them, Zyberi ka qenë një nga agentet e Prishtinës. Që arrestoj? Po që arrestoj dhe dy tjerë kanë qenë edhe Gjakovarë, po ky ishte federal, se dhe ta unë jam inspektori i Kosovës dhe i Federatës Jugoslave, tha ku marrë me të arrestu, ki bove primtari, ne se s'pe përshkru që shartë e shpia, po për kohës kur për Gjakovës se më arrestoj, deri në Prishtinë, keni fati madhe dhe shpesh, edhe pse më ka torturu një simpati se më shpëtoj aj, ma përmeni pseudonimin Lule. Ku ma përmeni Lule, unë e shpëtova në makinë, veç tash, pas ka qitë Filoni, pas ka qitë Styki, s'ko ka grupa Hydajetit, s'ko ka grupa Hilmis, s'ko ka Bejta, s'ko ka këta, më kishin me pseudonim tjetër. Edhe disi u shlirova, thash, Lule, hajde qëndrët e ut, po ata ishin fmi, grupi fmive ndishin me Lule në zonësat e shkollave. Thash e pasna ma pak, da jakun ma të vogët. Si kisha provu, po thash e pasna ma pak. Po më bështet në atë këta, po tash sa kajt ajo shqetësimi në atë makinë të mërshme ishte sa muj me qëndru, nuk i besoja vetës. Edhe i thash vetë me veti, zëber, se në ta jam zëveri, më shpëtove, Lule, se tradhtojsha, musha me qitë, shok televizis, Hasan Malen, Teuta Bekteshen, Remzije Limani, na ishim celul, Lumnije Musen, Gjeven, gjitha i aktivist në unë vishë nëzërsha e më qiti Lumi, jam qiti Teuta Hamiti, këto ishin lëvizje ilegale, shoqe që vepronim, Sami Pireva, am qiti Samia dhe ty, qitë që njërin pa bo kur gjohë, pa të rastu kërkush. Edhe kisha shqetsim, ku ma përmeni atë pseudonimin Lule, unë e thashëm shpëtove, edhe vi që më ndojsha tash me Lule, i kisha 3 grupe celula, edhe sa e ki marrin qaf një farë inspektori, aty Lëtfia Jazi ka qenë, e ki marrin qaf mita zoncat edhe fmit, tha që janë hasret. Edhe kështu që unë e mande e dita, ka cila rrim këmra, edhe nuk u kone let, hetuesi
kanë atë ka 6-7 inspektorë, se kom përmend kur në media, më kanë rrethëku, tortura kemi përjetu, na kanë torturu, sot i gëzojnë bejgido beneficione, edhe mnohen ende me veprimtarin tyre që janë ndoshta ende të lidhën me Serbinë që dyshoj, se derisa ne kur s'kemi dalë në mënyrë mediatike mi dekonspiru ato figura kundër popullatës, kundër rinis që kanë vepru, me tortura më që njerëzore, ata ende sot mundohen me përdor nga një fjalë që i ndëgjojmë anash, dhe ne nuk kemi guximin me dalë me thonë, a jenë tokë të bukës, ti sot e gëzën këtë po je sekretari një institucioni, edhe ti mundosh me një los të utin, apo Remzin, apo Hasan Malin, apo tjetrin, apo një shokëve tonë të asaj pjesë e televizje. Kështu që... Do shta dhe këtu keni përgjithësi dhe vetë ju si barës të asaj levizje? Jo, nuk kemi përgjithësi, se këto shpesh... Sepse nuk javë fat Jo, në ku. shpesh e kemi mendu qëllimi jonë ka qenë me artilleria Kosovës. Ti me një Jugoslavi, aq të armatosur, me një agentur, që edhe sot 30.000 ndoshta agent janë, edhe sot i kemi në Kosovë, edhe ti me një agentur, aq të madhe ti ke qenë pa mundur më ardhë shumë shtirë të liria Kosovës. Na e pam luftën e UÇK-s, e pam sa pjesëmarrës ishin luftës, e pam si u shpërngul familja shqiptare, si lëshun trojet, ikja e pjesa ma rezistente që duhet me luftu për Kosovën, dhe metëm ai numër 10.000, 12.000. Do të kthehemi këtë kjo pjesë tek fundi bisedës. U burgosët u dënuat, vajtët për sa kohë burgun, si dalët dhe si ishte Kosova pastaj. E një numër i shokëve tuaj mbetin burg për kohë të gjatë, dikush ka vajtur mbi 10 vite, dikush më pak e tjetër. Shumë mirë kjo pjesa burgut, se ka shumë vajza të burgosura, ja kam bërgjë me jo përmend qëndrejsen e tyne. Si ishte kjo pjesë për të kalu pastaj tek pjesa e lavdisë UÇK-s, ku ke ju keni qenë pashtu doktoresh e ushtarëve të UÇK-s në përmalet tona, dhe tek aktiviteti juaj politik i pas luftës i angazhuar në 3 legislatura në kuvendin e Republikës. Por ma përshkruaj pak pjesën e burgut, pjesën, si komunikuat me pjesën tjetër të shokëve, çka ishin ato mendimet kryesore dhe si e gjetët pastaj Kosovën kur dolet jashtë? Po. Më arrestuan, hetusia kanë qenë momentet vështira, kanë qenë tortura atë kohës, shekullive të kalum që janë përdorur ndaj neve. Nuk kanë kursyer edhe si vajza, e din ata që na kanë torturu, po nuk duat të ndalin të aja, po duhet të ndalin të ai shpirti jonë revolucionar mi që proceset deri në fund, mos me vdek edhe mes mu dorëzu. Dhe ne kalum atë test të poshtër, të hetuesis, dhe s'kishte ma krenari kur une isha torturu në shumë sa që ishim lagur, ishim lagur, para nga torturat, dhe na që në burgun e Mitrovicës, në kanal të ja 2-3 net, në hetuesi, dhe kur shkum aty, nuk kishte maknatësi, kur unë e shkonja në atë burg, ishte si kur kërë korridor ju i heshtun, veç stiklat e mija unë dëgjoshin, edhe hesha në korridor dhe i kujtoja që shokti kisha lon mrapa. Nuk e dija kom e takoj aty. Po shokti kom mrapa, unë e sa do të qëndroj. Ishte dita e tretë, asaj pjesë e hetuesis me tortura, dhe me futën me një dhomë, Biruci dhe ishim na, dhomë me numër 6, në 5, në fakt, më gjujtin aty në dhomë, që ashtu me. Edhe aty në dhomë, aty kishte, unë e mendoja se më burg i gjoj këtë shoqet e denumet politike, edhe u gëzosha, thësha takona ma ato, që kanë ra para meje, dhe thësha ti takoj ato, kur pash aty kishte edhe përvrasje, kishte edhe hajni, ishin ai grupi trepqes kristale që i kishin vjedh. Ti tash ishe edhe një burgosur përveç kështu për i pushtetit edhe në dhomë, se kishe edhe shpiune, ti kishin pru. Ti u fute, të vinë të shpionazha tjetër, të vinë të qofë si prostitut, edhe në njërë shumë naive, lësheshe një fjallë. Këm shpërnda trakt, as këm shpërnda, në mënyrë shumë përfide ishtë trajnu të policia që ka me pytë. Dhe ajo krenaria më modhe ndonë me gjitha sajne, kur këm pa se as familja nuk e din tortura që i keni përjetu, kur këm pa veten që nuk kom as një shoqe temen. Dhe njëherë aty, si më kanë shtrinë ndonë, nuk e dija që është regula burgut, kom hypën ato dyrë dhe dojtarët me i marë kontaktet filluan, është një atmosferë që kur sa rajnjet.
Unë e kom hynë dhomë, kanë fillu vajzat burgosëra politike, në muret e tërkeqin me krushta, dhe kishin ushtru qatë që ndoren, edhe me u lidhë si me telefon. Kush është edhe ka ardhe re, tash kja ka ardhe një, bëjshin një ka ardhe, na kanë fut një në dhomë. Kush është edhe i morim lidhjet e dhiva që shoqja ime Teuta Bekteshi, ishte dënu para me një javë ditë kishe përjetu dhe torturat e jasë. Për s'dyti herë ajo dënohet, në paks për s'treti dënohet, ishte një dhomë për para meje. Edhe si ka një që për Gjakoves, mjeke, ka riziku, edhe ajo ka hype ndjerë edhe unë kemi marrë kontakti, një Sokolesha. Edhe Sokolesh, na e dishim që Teuta si janë dëllësha zonin, mu ma qytën Pikaloshe, me që kisha pika, dhe tha, ty Pikaloshe, tha, e kështu që metën pseudonimet mrena burgu, të lidhe me shoqe, ajo atmosfera rezistencës, kur më tregun që s'ka kërkush për grupës tonë, së dënu përveç Teutës, ishtë dënu për para, edhe ishte vërtet një krenari që burgu i ka qenë për mu një shkollë rezistencës, një shkollë e modhe që më ka dhonë përvojat të ndoja njetë, se ku dallu armikun, Sarvilin dhe atë guzintarin. Shoqet tona kanë qenë vërtet në hetësi, Teuta Bekteshi, Naime Maqestina, është dënu si e mitur 16 vjetë. Bili mu kujtu kë ligji i lustracioni që u përmen, e kum pasë ngritë zonin që këta persona është mirë, nështë jo mi dënu, po si proces mu di që i kanë torturu rinin Kosovarin atë ko, po nuk pata gjitha së për krahje, gjerë nisha lustracionin, po kush ka donë ato pa u hapë dosjet të keqë. Sa vajtët burg? Burg ku majtë 1 vjetë, ishte fati madhë, se sa ma shumë jep, aq ma shumë o dënjoshe. Edhe kupton, edhe këto ishte fati madhë, se me atë pseudonimin Lule, që më ka shpëtu aj... Në dënuat vetëm për Lule? Vetëm për Lule, edhe isha si e mitur me grupin e të miturve, edhe unë isha në fakt mjeke, po në isha si mjeke, më kanë marrë mu në ambulant aty si mjeke, mirë po e kisha peshen shumë të letë, shokët dhe prënin, shokët i kisha Lonjash, dhe prënte Sami Pireva, dhe prënte Flora Ramadani, Kibetja, këtë ta grupi aktivistëve si shprejk kërkush më ardhë, Remzije Limani, Hasan Modaj, ishim gjithë kjo pjesë aktivi që nështë më një përmen gjithë që kanë vepru, Lunie Musa, dhe isha lumëtun që këta kanë me vazhdu rrugën teme jashtë, unë isha mbyllur. Dolet jashtë, një pjesë e shokëve mbetën mrena, dikush i dënuar me shumë se 10 vite, dikush me më pak, po kryesisht 15-20 vite kanë bajtur shumica për tyre, përveç asaj pjesës kur u amnestuan nga një pjesë e mbetur e burgut, që ishte 22 vite. Jo, këtu do të ndërpres fjallin të burgu, nuk do të alo pa, se na në burg e kryum si shkollat vogla, për t'i mësuar, shoqet e mija kishin madurim Have Shala, ishte Suzana, ishin të dënuar politike, Zyrafeti, Mërvete Drejshaj, kjo dhe letërsinë ka dorë shumë në atë ko, i mësonte gratë që nuk dinin me shkru, me ledzu, i kanë bërë si shkolla i bom shkolla revolucionare, të ishim për atë kohën. Edhe i mësonim ato që ta mësojnë shkrim. Kishte gratona që nga një vepër që ishin dënu si ambise, edhe për vrasje mësun me shkru, me ledzu. Kjo ishte një krenari e modhe në burgjet, ishte ndrymë shkolla, në kangë, muzik, sa her jemi tojtërup se një vajze kënante, sidomos na imja ka pos një zosh shumë të mirë, sa her u reja jam rena hetuesis, pëse pe kënan kongën për Kosovën, demonstratat e 81-shit ato, kështu. Si e gjatë Kosovën pastaj? Pas të dullim për i burgut, Kosova ishte e Kosova, ato grupet tona ishin amortizu pak, nuk kishin ndru proceset, shokët ishin dalë jashtë, ishin këput lidhjet, besimi nuk ishte aq tash me mundësia organizimi, dikush për shoqeve martu, dikush dul jashtë, shtu që u zvëglum pa grupet aktiviste që i vepronim, u duke edhe njëherë, po shumë shpejt këto procese mandej kaluan 85, 86, deri te 90, filloj kjo minator të këto procese tjera, po vazhdimisht kemi qenë edhe pse dola për i burgut, unë e majnë mand për i burgosër politike, policia më përcelke, unë e majnë mand një telefonat një herë të folë me këtë shoqen time dënume, s'pe përmend në emrin e inspektorit, ne qojnë telefonin me Naimen, mi mojë lidhjet,
A i tha ju dyja halata për folnia, s'pe përmeni atë vjekohen është ta. Tha halata ju jeni si një karin e rehat edhe ndërprejmë telefonin dhe pom që jemi ka përcilem. Mirë po një të mshef për sëri kemi vepru, mandej forma ilegale nisi mu demokratizu rezistencë ma madhe me këto grupet intelektuale, profesorat, pajtimet e gjaqeve, për t'i bashkar në gjitur këto gjitha këto degë që ishin metur, pasivizume, rinia do shok tonë, Adem Gërbusi, Have Shala, Mërvete Drejshaj, unë atë kohë kom qenë në Zagreb specializim, e organizun pajtimet e gjaqeve, edhe aty me pajtime e gjaqeve, marrim pjesë në për këto pajtime, në për tubime, ne u lidhen për sëri kjo pjesa e lëvizjes ilegale, që për një luftar me Kosovën pa tjetër mu shliru, nuk u thym nga jo, hongër burgu një vjetë, u denova, për sëri ishim aktive në këtë qashtë, deri sa atë luftaj. Doktoresh, pas luftës në vitin 2000, keni qenë angazhuar politikisht në të legislatura, keni qenë deputete e Kuvendit të Kosovës, ju njohim si një zonjë të hekurt në raport me shtrimin e çështjeve që kryesisht kanë të bëjnë me këtë pjesën e lustracionit, tek pjesa e thënies së të vërtetës për njerëz të angazhuar në represionin e kohës e tjerë. Si duket Kosova 17 vite pas luftës, 37 vite pas asaj lëvizje të madhe? A është Kosova e idealeve të brezit të doktoresh? A e keni pa, a e keni imagjinu një Kosovë në tilla rrethana, çfarë kemi sot? Unë me një mas daljes për luftës, kom qenë edhe kyqun edhe si zavendës Ministre Shëndetësisë, në qeverinë e përkohshme të Kosovës, dhe isha deputete e parlamentit. Në parlamentin e parë, majnë mandë se unë ngrita një çështje për një figurë që prapë s'do të përmen një emrin para, që për më kritikon edhe tipë se s'përmen një emrin apsejni kështu, se edhe një intervistë kom pas mund ka orë keq për familjes ti, për grus ti, fëmijëve ti me përmen një emrin, po sikur se të organizohet ndonjë grup që do të përma mirë është ligji ilustracionit, se edhe ngrita një çështje për një person, edhe rashë ndesh me politikën, me titistët e asaj kohe, mu këthyn me telefonata, me rezistencë, dhe mbeta në parlamente pa përkrahur, për një figurë që kishte denu fëmijë të moshës 16 vjeqe. Dhe aty nuk gjeta mbështetje, për deputetëve të mi, për partisë temën që delim për lufte, edhe ata njerëz besa u futën edhe në Kuvendin e Kosovës, pa miljarë të ngushtë inspektori tam që isha torturu ishte në parlament, edhe e lajmërova, edhe këtu, edhe mbeta heshtu, përveç që qatë zbërgosërve politik, me atë akuzën teme ngritjen e kësaj çështje në parlament, që qata dulce mu vërsun gjitha rrimat. Edhe partia jeme më tha heshtë më ledhje, leja këtë punë, nuk është më rëndësime të në kushtet. E po që pëndrën politika, ne nuk përdojmë hakmarje, si me dash, se na kanë torturuar shumë që ka arë njëri të isha një grus një inspektorit, shqyqo që s'kam armë, se dreu që ta vras burin në rrugë, kom thonë. Qatë shumë që na ka torturu. Edhe ajo, jo, burri jam. Ta shtu burri jëtë torturat maksi. Edhe e pash që nuk kisha përkrajet madhe, pëndrën një politik, na nuk përdojmë denu ata, se mu ishin me dole, ishte jo rejtje madhe, po bile mu dit kush ka luftu, mu nda sharpi pishe qerit, vërtet kush ka bo për Kosovën, edhe mi zjedh një është të mërituar, jo me mbledh, po ata që e mëritojnë, dhe mu ndalu ata, ti ki qenë kundër meje, ti ki thonë mrena burgu që une mbyti vetën në legantujit, po të fiton ti, tash pëse ti përdon luftën teme, organizimin e shtetit tam, që ku punu me vitet tona më orte një liri e Kosovës, me këtu ngritin e kësaj çështje e pas që nuk kam përkraja, ka shumë përqindjet modhe të atyre që dojnë mu ballafaqu me rezistencen, me drejten, se drejta është e hidhur. Edhe aty e kom pa që Kosova veç ka fillu, veç ka devijime, veç s'ka me pas drejtësi, do të vim të kjo gjendje që jemi arë, që kush do për neve që i qelë sot sytë, nuk ka me mendu për fatin e vetë, veç ka me mendu të qeveria e Kosovës. Të drejtusta e saj, ku jemi sot? Me një arsim
si dihet që shu ndalën diplomat, andaj fiton matematike, para ndërkombëtarisht një vajzë, këtënejnë mbyllet licenca e disa universiteteve, nuk ku mendu kur që njerëz tanë, njerëz që kanë bu një sakrifis aq të madhe, qoftë në arsim, qoftë në luftë, qoftë, edhe ata me ardhe me lëshu me dorën e vetë, diploma, pa diploma, kur e di qysh, notat falunat e thamë, edhe e shkeli një student mirë, a i sot është në shpe, me 910, dhe mirë një student me 6, unë nuk di se ku mendu kur këtë gjendje që do të vje Kosova, ku mendu që Kosova do të jemi në Ballkan, një ndër shtetet më të forta, me një rini kaq shembullore, po rinia pedonja dhe udhëhecin me pas, drejtuesin shembullor. Edhe ku mendu do të jemi të partë në Ballkan. Nuk e ku mendu bashkimin, kemi luftu për bashkim kombëtar, po edhe me këte që u formu kjo dy shtete shqiptare, unë e ku mendu që ne do të shpërthejmë, do të jemi fuqi në Ballkan, jemi fuqi fizike, fuqi mendore, po ajo do një farë motori, mekanizmi që vërtet me kanalizu Kosovën në mënyrë qysh i takon, qysh kemi qenë. Pak nuk kemi, shëndetësia është mos vetë. Nuk unë prit që shëndetësia ka kuadra, ka kolegë të mi aq të aftë, aq të përgatitur, po ajo do një parin, do një lekun, e leku duhet me shku në arsim, shëndetësim, polici, që të tri struktura, jo më shpërnda ty qefe do të gjona do. Doktoresh, natyrisht, të revokash 37 vite histori është pak në një orë emision, por me gjithat thamë disa gjëra për brezin e njerëzve tri që dëgjosh për këto që thuash, më dhënë ata mund të kënë po vetëm në filma. Unë në shtafolla pak shpejt, mundu mi kap ato ma që i rinis tonë t'jo përcelim një mesazh, të ardhmen, si kanë punu, në qëfar kushte kemi punu, qëfar kushte kemi studiu, qëfar kushte me policie në kry, me përcjellje në kry, me agenturat, kemi specializu dhe në Zagreb, të në ardhe agentat edhe të shtëpit tonë atje në Zagreb, edhe shok tonë kemi qenë shumicat vërgosën që kemi dollë jashtë, Kosove me u shkullu, këta vërtet e kanë Kosovën për para dhe veç duen me punu, me hecë për para. Faleminderit që ishin Politik Tribuna Channel sonte. Faleminderit edhe juve që na bot ftesën me kujtu ta dajtenitën. Knatësia jona. Të nderuar shikues, kaq kishim për sonte, po e nisim me rrëfimin e doktoresh Teuta Hadrit, njërët prej grave kryesor organizatore të lëvizjes së 81-shit, natyrisht një rrëfim të shkëlqyer, një rrëfim që shpesh edhe të rënqith. Do të vazhdojmë prapë të enjtë dhe gjatë gjithë muaj në 2 terminet kryesore të emisionit politik të javës, do të bisedojmë dhe do të revokojmë kujtime për lëvizjen e madhe, lëvizjen e lavdis, lëvizjen studentore të 81-shit. Bashkë do shihemi prapë të enjtë në 20:45 me një panel të ftuarish tjetër që kanë të bëjnë me përfaqësues të Breze, deri atëherë mirëmbëjtje.